Vëzitë si të këtyre kamioneve me malra nga Serbia në Kosovë në përrrugë malore i ikën doganës së Kosovarëve. E kjo nuk do të thotë se ata nuk kanë paguar taksa. Ato ja paguan grupeve të ndryshme të policëve në veri të cilët u arrestuan të hënën. Në kërkesën e prokurorisë për t'i mbajtur në paraburgim 30 ditor, thuhet se Rade Radosavljevic, Milan Jovanovic dhe një person NN ishin pjesë e një grupi që për të kaluar një kamion është dashur të paguajnë nga 100 euro, ndërsa 20 euro duhet të paguanin vozitësit e veturave të vogla të mbushura me gjëra ushqimore. Ata kontrollonin rajonin e Leposavicit. Parat nuk i mernin në dorë policët e dyshuar, por i udhëzonin vëzitësit që ato t'i linin në një pomp të derivateve apo në shitoren mira. Me raste, aty afer qëndronte edhe një vetur Suzuki ku duhej lën parat. Në dokumentin ekskluziv që posedon Klan Kosova, thuhet se komandanti i policisë kufitare në Zubin Potok, Zvezdan Spasojevic, përfitoj shumat të ndryshmet e parave duke lejuar hyrjen e malrëve të kontrabanduara. Në këtë grup që si pas prokuroris ishte e organizuar, bënin pjesë serb, shqiptar e boshnjak. Për të mbuluar dëshmit e hyrjes e kamionëve me mal të kontrabanduar ishte përkujdesur Rade Radosavljevic. Ai me të kuptuar se në një lis, buz rrugës ilegale është vendosur një kamer e inspektoratit policor, ka shkuar atje, ka prerë kablin dhe ka dëmtuar dëshmit e regjistruara. E në grupin e shqitësve, shumica janë shqiptar. Ata që nga 2011 kanë kontrabanduar bakti në përmjet rrugëve ilegale nga Serbia në Kosovë. Nga veriu, kafshët janë dërguar në Kosovë të Mitrovicës, pas tom të vushtris e prej aty janë shitur. Për të gjithë 30 personat e përfshirë në rast, prej tyre 19 zyrtar policor e 11 qytetar, prokurori special ka kërkuar nga gjykatësi që ti mbahen në paraburgim për 30 ditë. Pasi që në asnjë rast tjetër nuk do të arrihet prania e tyre gjatë zhvillimit të procedurës në këtë çështje penale. Vendimin e vet lidhur me këtë kërkesë, gjykata themelore në Prishtinë pritet ta marrë të premten.